në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Bill Gates del me parëshikimin e fundit, ja kur Covid dhe të jetë më pak infektues. unë e jetës nga Covidi dhe shkala infekcionit mund të ullet në nivelin e gripi sezonal duke njësër nga mesi i vitit të arqëm, është prehur Bill Gates, në konë kur Evropa po përbalet me një rritë e rekordisë rastështë të reja, Themeluisi Microsoft ka parashikuar se kjo pandemi do të shndërrohet në një sëmundje si gripi i zakonshëm. Ky parashikim supozon faktin se variantet të reja të rrezikshme nuk do të shfaqen ndërkohë, thot Bill Gates, imuniteti natyror, vaksinat dhe trajtimet orale do të ndikojnë që shkalla e vdekjeve dhe shkalla e sëmundjeve duhet të ulët në mënyrë dramatike, ka thënë enteni themeluesi miliarderi Microsoft në forumin e ekonomisë së re të Bloomberg në Singapur. Po ashtu Gis tha se vitin e ardhshëm çështja e furnizimit me vaksina do të zgjidhen dhe këto probleme që shfaqen tani do të zëvendësohen nga pyetjet se si të shpërndahen të gjitha vaksinat në mënyrë logjistike. Vaksinat janë një lajm shumë i mirë dhe kufizimet me furnizimin për to do të zgjidhen në masë të madhe në mes të vitit të ardhshëm dhe kështu do të kufizohemi vetëm nga logjistika ka thënë Gates në një intervjist virtuale në Bloomberg. Për më shumë, klikoni në video të reja.